Po si që thave edhe vetë si lider, kishim një ndeshje më pak dhe falë Zotit fituam dhe dolëm në vendin e parë. Atmosfera në klub është shumë e mirë dhe jemi duke i marë gjitha masat kundër ndeshjes kundër Vardarit. Vardari është i fundit realisht, por e dim vlerën e takimive të rivalitetit, vlerën që ka kjo ndeshje, një fitore eventuale për publikun. Është skuadra e karikuar që mos digjemi nga dëshira dhe thjesht të bëhet detyra për të marrë 3 pikët? Normalisht se ne do të shkojmë për të bërë detyrën tonë atje, duke parë parasysh di skuadrat, klubi Shkëndija dhe klubi tjetër, duke ditë se çfarë derbi na pret. Mendoj që këtë ndeshje nuk luajmë, por vetëm fitojmë, sepse këtë ndeshje janë vetëm për tifos. Dhe kemi marrë gjitha masat, nuk do të shkojmë me eufori atje. I kemi marrë parasysh gjitha gjënat. Besojmë se do të ketë edhe tifos atje. Dhe mendoj se mbrohritmat e tyre duhet të na bëjnë më të fortë dhe të japim atomin e fundit nga vetja, nëse duhet edhe të vdesim në fushë dhe të kthehemi me 3 pikë të plota në të tofë.